Kryetari i zgjedhur i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka falendëruar delegatët e kuvendit të 10 zgjedhor të LDK-s për besimin e dhënë të dielën për drejtimin e partisë edhe për 4 vite. Ndërsa ka shtuar se shpreson të mos ketë devijuar nga vizioni themeluesi të këtij subjekti politik, Ibrahim Rugovani, njëherë president historik i Kosovës. Marrja përgjegjësisë 2 vite gjysmë më parë ishte privilegji më i madh jetësor. Konfirmimi i këtij besimi sot nga të gjithë delegatët prezent për 4 vitet e tjera në është nderje e zakonshëm. Ka shkruar Abdigjiku në llogarinë e tij në Facebook të dielën e mbrëmjet, ndërsa ka shtuar se për 4 vitet e ardhshme do t'i prilë LDK-s me nder dhe dinitet. Shpresoj të kem ushtrua para jush me po aq për ulje dhe për kushtim, besimin që kjo shtëpi e demokracisë më ka vënë mbi supet 2 vite më parë. Shpresoj të kem arritur të përmbush pritjet e juaja. Shpresoj mbi të gjithë të kem arritur të sillem si një rugovist i vërtet. Ka shkruar kreu i LDK-s, derisa ka kujtuar dhe momentet të vështira, sipas tij tashmë të kaluara. Kemi kaluar momente të vështira, kemi kaluar momente të gëzimit, të rigjedhjes së vetes, të fatit tonë të përbashkët politik, të ringritjes si mision të kisili shkrijeshim të gjithë. Çdo sfidë që kemi hasur ka qenë një dëshmi e qëndrueshmërisë tonë. Çdo triumf një nderimi i unitetit tonë, ka theksuar kryetari subjektit më të vjetër politik në vend.